Një vdekje dyshim ka ndodhur gjatë së mërkurës në lajgjën bregu i djelit në Prishtin. Me të pranuar informatën, ekipet policore, mjekësore dhe të hetuesis ka ndalë në vendin e njarjes duke konstatuar vdekje në gruas 30 vjeqare. 30 vjeqarja është gjetur pashe një jetë në katin e dy të kësaj banese, në rëthanat të cilat po cilësohën si të dyshimta. Policia Kosovës ka thënë se është duke hetuar rastin, pasi viktima kishtë të lëndime. Aktualisht, policia po ndërmerë të gjithave primët e duhura jetimore dhe ato forenzike të egzaminimit që do të ndihmonin jetimin e njarjes, si dhe sëqarimin dhe ndryqimin e plot të rastit. Nga prokuroria themelore në Prishtin, rastin e kanë cilësuar si vdekje në rëthanat të dyshimta është gjetur një trup pashenja jetë e femër. Si pas informatave filesare nga vendi i njarjes, rasti ka të bëj me vdekje në rëthanat të dyshimta, mirë po prokuroria në koordinimet të gjitha institucionet relevante, janë duke i veprimet e nevojshme jetimore për të ndryquar të gjitha rëthanat e këti rasti. Ndërsa shefi i urgjensës, Avdyl Pacoli, ka dhënë se në katin e dy të banesës, viktima është gjetur pashenja jetë, dhe risa shkallëve ka hasur edhe në shenja gjaku. Emergenca ka marë thirit të dyshim dhe, dhe më të arritur e kipi në vendin e njarës shkallëve ka pasur shenja gjaku. Në platoni dytë kemi hasur me një përzën rrëthmoshës 30 vjeqare, femër, pashenja jete, ku më pas kemi kontaktuar edhe policin. Si pas prokuroris, pas egzaminimeve trupi i pajit do të dërgohet në Institutin e Mjekësis Ligjore për Obduksion.